Kosta, recepcioni, të i rrutin të në bërë. Sot dhe kemi nderin që zbashku me ju, që të jemi prezent këtu, të shohëm artist bat vjen kulturës tonë, të cilët ne dhe në ndëroj. Ne, kjo është në gjashti festivali cili mohat, në kuadrë të komunës e Mitrovicës. E mërë ke, i mu pas të fakt që ka po u mja jo. Sot e kemi pas e komedin në Hotel Kashta, të shkrimtarit ton tash më të mirit sa i përket komedis në trojës shqiptare, i mërë Shkrelit. Qenë! Qeni? Po e është qenë anglesë? Merë një me me! Ka orë qenit pej anglije këtë në hotelin tunë! Sot fillon festivali i tradicional i komedis, saksisht edicioni i 7 me radhë, ku morën pjesë 6 trupa teatrore nga Kosova dhe 1 nga Shkodra. Në më tonë, teatri Migjeni nga Shkodra paraqitet para publikut Ardars natën e fundit.